Po, Frashër, çka mendon ti që duhet të bëhet? Frashër s'po fol, po pajtohet me mu, po më doket krejt. Ja, absolutisht jo. Po mendoj që shiko, në më një, këta janë patricë të vërtetë. Për shembull kemi dy onë. LDK ka pas patricë mm -hmm. Devoll edhe Isa Mustafa. Një. Kjo është patricë. Shiko, më më dalë mu me më thonë televizion, si Lutfia, si të tjerë, që për shembull tokë e Serbisë, me fol, me thonë që unë kam probleme të Albin Kurti, të në që s'ka kështu, që s'ka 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 qenë kjo bumerang kosto të ra. Ajo është nxjerrë prej kontekstit të Hykmete Bajramit. Frashër, të lutna, veç bënë, bënë realist. Nuk e nuk e as tash bën real se ti nuk je hiç real, po që të tash. Po mos e nxjerr prej kontekstit se nuk e ka thonë ashtu. Nuk ndërhyva. Hajde, hajde, s'po ndërhyva se. Pra, më që nuk e ka kushtu kjo kësaj LDK-së, kështu idiotizmë të, po ka kushtu. Konstant ka pas, kemi pas të pesë që në video, por tha ka Serbi, popi dhe ke Kosovë me të jekë keshke, zgërdhike, që më thuni zgërdhike. Pa, kjo në televizion ka qenë. Asnjëri prej këtyre s'ka marrë përgjegjësi për këta. Bile të thonë që kur gjo Albini ma keq si Miloshi, reagimi i tij në tjerë. Pra, mënyra që kanë bo këta, kjo ka me qenë kosto. Të thuni nuk është, po, po është kosto këta. Kjo ka me qenë kosto. Dyta natyrisht që s'ka pas opozitë, as ka pas qëllim, se qëllim ka pas vetëm Albini, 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 kur gjë tjetër s'ka pas. Absolutisht. Du një herë më herë kalu duhet me pampjesë, atë ke lëmosh këtëve, që po jep qytetarëve, Gjë si kishin një, dy, tre herë, paga minimale Albin Kurti, të keni mosh, e këtë kemi pampersa, për propozim pampersa. Edhe dhe një të Albini të jep lëmosh, një bashkë të qytetarë me lëmosh, e vetëm një propozim me pampersa. A kupton humorin? Por kjo ka me qenë sepse s'ka pas as një ide ekonomike, as dy zhvillim, as ka pas ide çka me fol, e vetëm gjë që kanë pas Albini, Albini, ka prit në çdo studio që ka qenë Lumir Abdixhiku, në çdo studio, kqyre, Çka plani ka jo, edhe çka ka folë më tepër? Albini, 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 se ka pas mund, ka hi fobi njerëzve. Dyta, PDK, e ki Sami Lushtaku kopje, kopje, sepse nuk ka qenë, këta janë kun kukla, absolutisht kukla. Kukla komplet, kështu në çdo debat që ka qenë, kur kanë folë këta, absolutisht kanë gjuhë. Masi kanë pas përçarje mbrendshme, ti e din PDK ka pas me rastin e Lladrovcit, Ka pas idiotizma në mes vete, lëm në mes vete. Idiotizma përçarje të mbrendshme. Dy, kanë ofendu konstant nëpër debate, kanë qenë si më thonë Lushtaku, edhe ke PDK është punë, po qa unë e pe foli, se ha ha, kështë, ku kush të të e uqin krytë të poshtë, e uqin krytë të poshtë, se dishë që, që kjo ka me i kushtu, kjo e kushton bumerang, se nuk bën këtë mënyrë me folë, Zagar Zagarica, për 15% popullit Kosovës Zagar Zagarica,